besoj shumë që të jetë qumë. Por e kam i parandjen që dhe jetë gocë. Edhe gocë atë se atë kishtë plak. Qumë. Shumë faleminderit që keni ardhur, faleminderit për qokat, faleminderit për duratat, ato që s'kan lënë duratat dhe qokat mos pikin. Sa kemë parasysh. Dhe çfarëdo që tjetë, më mjafton vetëm që tjetë i shëndetshëm. Dhe t'i ngjaj vjerës time.